Zonja dhe zotrin ju përshëndes në këtë edicion informativ do të ndiqni. Portugezi Ruben Saraiva shikohet në një video amatore e xhirua në një lokal pak ditë përpara se të ekzekutonte Ardiani Kulaj në Shëngjin. Ai flet shqip me fjalor banal që amësojnë njerëzit që janë afër tij. Ky është edhe imazhi i parë Ali Saraivas që nuk dihet nga del. Besart Logu, antari Këshillit Kombëtar të PD-s, e akuza të forta se Berisha dhe Meta po tentojnë të blejnë vota. Në një intervistë për Report Televizion, ai thotë se personat e saktuar që dalin nga krimi organizuar po tentojnë të blejnë votues dhe komisioner. Kryeministri Edi Rama gjatë një takimi me gratë dhe vajzat në Korçë tha se qeveria po punon për një projekt me qeverinë e Azerbajxhanit për ndërtimin e sistemit të furnizimit me gaz për ngrohje në të gjitha shtëpitë. Nëntë gjykata të shkallës së parë dhe nëntë prokurori në rrethe kanë pushuar së funksionuar sot me zbatimin e fazës së dytë të artës regjyqësore. Dhomat e avokatisë paralajmërojnë kaos duke thënë se drejtësia për qytetarët do të vonojë. Se nuk ka patur mbështetje nga shteti.